Çka me gatu sot? Një mëngjes anglez, i ngrohtë dhe i thjeshtë, klasik dhe i shpejtë. Po, jam edhe për diçka italiane. Pak ma shumë shije, ashtu siç duhet. Mamma mia, çfarë arome! Ose jam edhe për diçka meksikane. Le të provojmë diçka ndryshe. Pak ma shumë ngjyra, pak ma shumë shije. Arriba! Sa mirë, kur krejt bota është në kuzhinën time. Por asgjë nuk shijon si ushqimi i zemrës. Delimano, bota e shijeve.